Duket qartë kush ka pasur kohë të flej pak sot. Duket ata që nuk kanë fjetur ai shumë, që do duhet i lëm sot shkojnë dhe të shplodhen, edhe kanë pasur 48 orë të gjata. Po jam sot shumë i lumtur për ta mbyllur këtë ditë kaq të ngarkuar. Kemi punuar kryesisht në zonat rurale me numrimin, duke qenë se unë e di që ka dhe lider politik cilë thonë ka teori konspiracioni, që kapet kjo kuti, kapet ajo kuti. Për gjitha ta që nuk kanë qenë njerë numrus, dua vetëm të sqaroj që në fakt ka një rend, si që numrojmë nga 1 derke 10, apo nga 10 derke 100, këshu numrojnë dhe kutit. Pra fillon kutia 2000, 2001, 2002, 2003. Kush lider politik që për të mbajtur të vetët me gajret, sa jonë histori të tipit që u zgjodh kjo kuti se është më e madhe dhe djath, qartazi nuk e ka bërë kur ga vetën, as ke partia vetë, as ka qenë vullnetar dhe numrus, sepse minimalisht do e dinte që nuk është zgjedhja e dikujt cilat kuti zgjedh, në fakt është mënyra se si renditen numrat dhe fillojnë si pas numrin, baron kutia 2001, pas të 2002 dhe këshu me ratë. Kjo është dhe arsye pse keni parë shumë Xhemalin sot, sepse ajo renditje e numrave dhe kutive në zonën rurale përkon me atë që quhet malësia e Tiranës. Kështu që ne sot kemi qenë këtu për deklaruar fitoren e Dajtit, fitoren e Bërzhitës, dhe më vjen mirë që sot kemi një super rekord për Partinë Socialiste, 70% me fitoren e Krabës, e gjithë quna dhe gocët e Krabës, dhe në Shëngjergj, si që dhe djemët dhe vajzat e Shëngjergjit. Shumë faleminderit. Një nga pyetjet që më është bërë shpesh, edhe mua dhe Xhemalit, është për çfarë shkon Krap kur janë kaq pak veta? Për çfarë shkon Shëngjergj kur janë kaq pak veta? Ndërkohë që këtu në Tiranën urbani jetojnë mbi 1 milion njerëz. Edhe gjithmonë kam thënë që për ne si socialistë kjo nuk është një marrëdhënie me numra. Kjo është një marrëdhënie me njerëz. Dhe kudo ka njerëz, është fillimisht çështja e respektit. Dhe politika që duket në fushat njërën 4 vjetë dhe pyt rrugës ku i bi Kraba dhe ku i bi Shëngjergji, nuk është politika ku ne besojmë. Ne besojmë këj politika që është aty për ditë me njerëzit, edhe për shpit gjatë kohës tërmetit, edhe për ushqimet gjatë kohës pandemis, edhe pastaj sigurisht edhe për fushat. Kështu që kjo loj politike qartazi është përblyer, me 70% në Krab, ne kemi sot një nga skuadrat kampion, edhe në Shëngjergjin e largët, kemi pasur një rezultat fantastik, më shumë se sa gjithë partitë tjera së bashku. Ndaj, dua që për herë të fundit për sot, duke qenë se zona e malësisë Tiranës është shumë e shpërndar, po dua të ftoj një koleg i cili do të jetë është deputet dhe do të vazhdoj të jetë deputeti i ardhshëm i gjithë zonës rurale të malësisë së Tiranës, dikush që i ka ndëjtur te koka këtij komuniteti në çdo ditë, edhe qartazi kush shërben me dinjitet dhe me përulësi shpërblehet. Sot është edhe një shpërblim për Xhemalin. Ju thashë që do vija prapja ku erdha. Këtë radhë me një fitore më të madhe. Me një fitore më të madhe nga Krapa, nga Shëngjergji. Falenderoj të gjithë çunat dhe gocat, patronazhistët, ato që sollën fitore më madhe. Shumë faleminderit gjithë. Shumë faleminderit Krapës, shumë faleminderit Shëngjergjit. Do vim sërish me fitore tjera. Faleminderit, në finale duat përsëris atë që kam thënë gjithmonë, ne jemi në avantazh në të gjitha njësitë e Bashkisë Tiranës, edhe me zi pres që të vazhdoj numërimi me ritmet me cilat ka nisur. Kemi pasur një humbje kohë në këto 48 orë, me njerëz që me justifikimet që duam të flem gjumë ose nuk punojmë dot më shumë se 2 orë rresht, edhe për ambasadorët ishte e çuditshme. Kështu që nuk ka asnjë arsye pse kjo puna e gjumit të kthehet në një barcalet dhe mbas fushatës. Kështu që këto muhabetet me gjumë me punë i mbyllëm si diskutime fushate, po tani të vazhdojmë dhe me numërimin me këto lloj alibish, kjo nuk shkon. Gjumi nuk është smundje ngjitse. Është vetëm një orar ku ti pushon, por nuk mundet të jetë gjithë ditën, gjithë drekën, edhe gjithë mbas ditën. Kështu që me zi pres
që edhe kolegët e Partisë Demokratike të vazhdojnë të shërbejnë të mos e ndërpresim, me që ka nisur mirë numërimi edhe në njësitë urbane, tani që një pjesë e njësive rurale ka mbaruar, ndoshta disa prej numëruzve të tyre që kanë mbaruar numërimi në këto njësi, do të duhet që të ndihmojnë në njësitë e tjera dhe të zvendësojnë kolegët e tyre që lodhen më shpejt. Por shumë e rëndësishme që të mos e kthejmë në Barcalet këtë moment, edhe kjo puna e shakas me gjumin të ketë një limit. Pra, e themi një herë, dy herë, po pastaj mbaron. Na duhen njerëz që rrinë zgjuar, s'ka kohë për pushim. Mbi të gjitha duhet numërojmë që t'i rikthemi punës më të fortë edhe më të bashkuar. Unë e di. Edhe jam shumë i ndërgjeshëm për faktin që sidomos në komunitetet vogla, sidomos në vende si Krava, si Shëngjergji, ku njerëzit edhe dijen ti e i kësaj partie ose i asaj partie, nevoja për vllazëri është edhe më e madhe. Unë e di sa që shkojnë në Zallbastar, e di që ata çuna të PD-s janë gjithmonë ke katit dytë, ka i lokali ke sheshi në Zallbastar, por ajo që lipset apo në Shëngjergj te lokali ngjit me komunën. Por ajo që lipset, duke qenë se komunitetet më të vogla janë dhe më të ndjeshme për këto lloj diferencash, atëre detyra juaj si aktivist, si patronazhist, si qytetar të mirë, është që me porosin time dhe Tedi Ramës, gjë e parë që bëni teksa ktheheni në Krabë dhe në Shëngjergj, është një telefonat kundërshtarve dhe t'ju thoni që jemi vëllezër, jemi motra, jemi pjesë e një familje, e një komuniteti, dhe duhet të ecim gjithë bashkë. Ka një diferencë shumë të madhe mes të fitosh një betejë, pra të mundesh dikë në një betejë dhe të aposhtrosh dikë dhe t'ja bësh këngë faktin që i ke mundur. Unë besoj që ne kemi merituar fitoren, por unë besoj gjithashtu që obligimin kryesor, sidomos në këto komunitetet vogla, ku diferencat bien më shumë në sy, e kemi si fillim ndaj atyre që mendojnë ndryshe nga ne, për t'ju dhënë mesazhin që ne nuk jemi për t'i poshtruar. Ne patjetër i mundim kur ka betejë si zgjedhjet, por pas mundjes vjen momenti ku ne jemi aty për t'ju shërbyer, sidomos atyre. Shumë faleminderit gjithëve. Dhe paqë një natë qëtë. Faleminderit shumë. Eron Velia nga Selia e Partisë Socialiste.